Sokol Sinomati, arrestuar në Shqipëri në muajin prill për llogari të drejtësisë italiane dhe i ekstraduar me anë Adriatikut, do të hetohet në gjendje të lirë. I njohur ndryshe si Buzderi, Sinomati është në hetim nga italianët për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Në muajin prill të këtij viti, Sinomati përfitoi nga amnistia duke u liruar nga qelia. Liria e tij zgjati vetëm pak orë, pasi u arrestua sërish për llogari të drejtësisë italiane. Sapo doli nga qelia e burgut të Fushkrujës, Sinomati u vu në pranga sërish në Vlorë për t'u ekstraduar më pas në Itali, ku drejtësia atje e kishte dënuar me 12 vite burg për organizatë kriminale e trafik ilegal emigrantësh. Sokol Sinomati është babai të riut Gëzim Sinomati, i ekzekutuar me snajper në janar të këtij viti në Vlorë, atentat ende i pasbardhur. Në të kaluarën, Sinomati ka qenë pjesë e bandës së Gaxhajit në Vlorë, rivale me atë të Zani Çaushit.